Përshëndetje, jam Klodeta Grosha, mjek epnemologe. Jam diplomuar në Universitetin Zoja Shëlitmir në mjekësi të përgjithshme dhe kirurgji, më pas e licencuar në Universitetin e Tor Vergata, Rom. Jam specializuar në pneumologji, pra në Fakultetit të Mjekësisë Tiranë dhe Spitalit Universitar Shevqen Droqi. Tashme jam bashkuar stafit të Spitalit Italian Salus, pasi këtu ofrohen të gjithë shërbimet e nevojshme për departamentin e pneumologjisë. Pneumologjia është një dekë specializuar e mjekësisë, e cila ka nevojë për shumë ekzaminime specifike, qofshin laboratorike, imazherike apo kabinete të ndryshme siç është e bronkoskopisë. Për një diagnozë të saktë dhe terapinë e duhur, ju mirëpresim në Spitalin Salus.